Holstein, dabei hafjen e këti programit shkyren të cëmsve që sot përfundojnë që sovjeturin e parë, të gjitha do t'i thonjë këta, edhe falenderimet, edhe urimet, edhe gëzimet, edhe mirënjohjet, edhe lutjet, edhe gjitha do t'i thonjë goja këtyre fëmijëve. Unë e qka flasë vetë, veç i përsërisi fjalët e tyre, kështu që po i dëgjoj me vëmendje, unë i uroj juve qaste të këndshme, atëherë ju jap fjalën drejt për drejt këtyre. Po ku të përfundon një gjysmë vjetor, kur kemi marrë peshqet e para, vlerësimet më të mira të dijes nga mësuesja jonë, jemi shumë të lumtur, besojmë edhe në kënaqësinë tuaj. Janë këto nota tona të para, është kjo vetëm hapja e dritarës të parë të dijes të papë. Zënësi duhet jetë, ndryshe ajtë është zënësi mirë, asë njëri se ka dëshirë. Elira, unë jam Elira, imbusha 6 vjetë, roba dhe këpucët imbathe vetë, në mëngjes kur gjojmë, në nëse pëngoj, vishëm, bathëm dhe në shkollë shkoj. Në nësë me dashura lute, në nash për mua, dashurja me ngrot, mësë shumë ti që dua, në nash margaritor, me që mua është trenit, në nash rola më ambë në jetë, si yndi në qetë, fytyra në shëndri, është fytyra në nësh, ose djelë të dritë. Të bukur jam shqiptar me besen dherë ndaj për herë, për shdo fez të veshme gaz një bluz të kuqe, më thot mami fëtur qeshur, ti më jetë si lullë e kuqe. Nuk jam vënuar mësuse, si se vënuar shikoj orët, për ju për mësuse në kine thonë nëse për mësim nuk është kur vënë. E dua dimrin sepse në vjeshtë të bukura do të bëje skijimin. Që të sohu një orë të tani, si të qita si në vjeshtë të kani. Ma je ti si bukë, Sa mace do t'i kesh ti? 4.
se katër, se unë kam e animatë në shtëpi. Sa shumë ne punuam, shkruajmë për shkruajmë, ganje qek abetaren e filluam. Edhe shkronja që mësuam, shtuam punën dan nga dal, osa shumë që unë gëzuam, ku me shkronja shkruajmë fjallë. Dhe me fjallë që mësuam, dhjem qaste shumë të ralla, ne filluam të ledhëmi, që mjetësha e përralla. Vjetërën që të tata disa gjyshe nuk ja ka mësuar, as baboj, as mami, ajo vete ka lezuar. Kër një shkronjë që ti se vë, fjalla derë bëhet erë, dhe së pia ngell pa derë. Për një më që ti se vë, fjalla mik bëhet ek, shpa kështu more besnik, a i thuat mikut ek. Dyze gjyshitim që të put me lezate. Dua më i të vogla duar, unë për ju ja i gëzuar, ju më veshni, ju më kreni, dres një shtati, pjata të veni, me i bërë datum, dhe pëndora përsit të da edukatora. Dua më i të vogla duar, kur ju shë duke punuar, se të mëndizën fazeta, më dhe zemra t'i Bueno.